Për shëndetje, unë jem Flamur Neziri, portieri klubit futbolistik Flamurtari. Jem marrë me Luni Loj në sëni me Alban Shilovën në sulmusin e Superligës. Besoj që ku mi kalëzu këti që shluhet sëni, se në fushë zakonisht e mujtë gjithë edhe në penala dhe kështu. E shpresoj me mujtë edhe në sëni sëtë. Për shëndetje, unë jam Alban Shilova, qyshet se i keve kolegu jam Flamuri. Kemi arë mu ndesh në sëni me një luj futbolit, ku ekipi jam i preferuar është Manchesteri. Ndërsa Flamuri e zgjedhi Liverpoolin dhe besoj ti të regoj se edhe këtu në derbi se kush o fitus. Qysh e cekje edhe kë? Kështu ja e për një gol të thjesht qëtu, po pështoj si gjithë që shqipështën kë De Gea këtë Manchesterin e ljotë. Që ta shë ka po pak panika sulmusin. Për momentin e Flamurin jena shok me një skuadër, po këtu në sëni jena kundërshtar, edhe kë edhen që në fund gjithë deli në pushtër. Ajde të shumë. Shtoj më reportieri. Se këmë di që i po luqa ka që mirë. Ashtë veç fillime. Që shtojnë që është mirë, kështë që është i fundit. Se ki kështë. E prej së ordin. Zakonisht në Superligën tonë nuk i kemë kësi fusha ka që të mira. E lashtë po kemë probleme pak mu adaptu në kësi fushë. Ej, bravo, Flamur. E ku më shtëru në portjerën? E të regove vetën që e portjerë cilësor. Besoj që tifos të Liverpoolit kanë më do të knashen me parashikjen të emësët. E tani e shumë fundishës. Si ti kam shumë stash. Liverpooli nuk është ekipi jam i preferun, veç unë pëlqen njëra se qysh lun, se ekipi jam i preferun është Milano, po Milano njerë për momente nuk kam form heq. E thasht e ma Liverpoolin pak edhe shkaku i Salahut, se më pëlqen si lejtar. Ndërsa për mu, ekipi i preferum është Manchesteri, cilën edhe ku marë, që nga kuha Ronaldos, po nuk i kam ndru skuadrat si tifos tjerë ku ka shku Ronaldo e mbo dhe ata me tjerat ekipe, unë i kum që ndru Besnik. Edhe së të karo më gëzu që një ku të gotë. Nuk është e vërtet kjo. Se Manchester City... Manchester City pja u merë titujt në Angli. E si vjetë ka me morë Liverpool. është vetë në fillimi i kampionatit Flamur. Dhe është herët me full. Të shumë. A për shkujnë në penolla? Për ndërisëm ljojnë. Ja, për më vjenë shumë keqë, po... Te këtë jemi pushtër. Të shohëm, bro. Te e kitovin. A thirëm trenerin telefon të vejti qa me bo. Se vëm do këtë që mu kanë lodhë lejtartë, pak. Cilin trener? Trenerin e Flamurtarit. Trenerin e Flamurtarit, se... Njerë me nëva për Ferguson. Au. Rezek Flamur. Qështë të ti tinë, zazgjët? Këpallë që e me mjebë gulla.
Tash për momentin kena qëllu me një skuadër, kështë në realitet e s'po muaj edhe më t'jep shumë gola, po që e gola e por, a pështuve, a petë ka mërë. Gavimi për tjerit. Të zdo është me gabu. Kitë rast t'a ofruva anë, thash më s'pe e për gola, po s'po dishe me. Bile me për tjerë, ti mu s'gabu, mas i edhe vetë për tjerë. Të shumë se nuk jeti qka që fort. Oh. Bravo, flamur. Ta falja qita. Hajde, bëma një qasi pasimi dhe ti. Bravo. O, qa pështove ti, qa pështove. Vesh luaj ma të mirëm të bëne. Po, te... Gjithë bën luajnë e mirë edhe në fund hup. Të thua? Kjo është përparësia jotja gjithë. Mëse ka shkesh o djallë. Qa pinin të fëzët. Gjithë këta të Manchesterit jenë konë ma të përgdhejnë në pirefira. Nuk është e vërtit. Se Manchesterit është klubi maj fort në Anglikë, në Anglikë edhe në Premier League në Angleze. Mas Liverpoolit. Jo, Liverpooli. Ta është vitin e fundit mujna me thonë që është mirë, masi e ka morë edhe një shqiptar atë edhe i kanë gjallë sa do pak. Qere që është shutit fort. Shumë po ki fat. Foti këtë është nanën tonë. Se ka lidi e ka upë. Qëta është Liverpooli në fund të ebë një gollë dhe? Mo! Si që dhe thash pak më erët, ti gjithë bën lojtë bukër, ama në fund humbë. A përshë që dhe me thonë referi? Së është problemi që? Që dhe me thonë një referi keq, që gjithë dhe të mi alonë fojnë kur të upë. Ska rëndësi, flamur. Ishte... Bravo për fiturën, je konë spektakulare. Faleminderit, ishte knatësi ndeshja me ti. Urimi fiturën. Turaj suksese ndeshje tjera. Inshallah fitanë në vazhdim.